Si e zgjidhni juve këtë? Dakor. Si e zgjidhni ju? Po do ta them unë, po dëgjoj. E dyta. Pagesa. Vota me postë. Po. Ti kanë propozuar këta, paguhet nga emigranti që ka shkuar atje. Dhe ju e dini, posta e shpejt, posta e sigurt, e me radh, kushton arbër. Dhe nga konsultimet që kemi pasur, në Komisionin e Reformës Zgjedhore, ishte jo më pak se sa 50-60 dollar apo euro si pas vendit. E para, e dyta kjo. Pra, është interesante kjo, dua ta potencoj pak. Pra, do paguhet transporti nga ai që merr fletën e votimit. Pra, për të dërguar fletën e votimit në emigranti që është dëbuar nga Shqipëria prej qeverisë së Ramës, që ka ikur atje sepse s'ka para, atje për votën që është një drejt kushtetuese, dhe që drejta kushtetuese janë fanas, ta bëj kështu të thjesht, i vendoset edhe një taks gjoba, që është pagesa që duhet bëj për zarfin, për ta hedhur. Dhe kjo është elementi dytë pengues. Elementi tretë, që është e rëndësishme. Mërë, qa garancije ka që vota që ka hedhë është vullneti ti i lirë? Po ne dim të gjithë që defektet më të mdhaja të zgjedhjeve në Shqipëri është pikërisht shitblerja e votës, votimi familjar, shantazhimi, pengimi për të votuar, që ndodhin në Shqipëri. Në fakt, këto ishin garancit kryesore që duhet të adresonte reforma zgjedhore, dhe që unë në projektin që kam paraqitur ishte pjesa kryesore që i kisha dedikuar.